Gjetta në një tjetër që kënë live. Po, në tjetër mi pa s'po hi mu na Po po ne mos të këmë më popullu shpesh. vëllani edhe këni. E mira, Po, e falem. di, edhe në ato të kam. Edhe kash O, edhe kash. miran valoj se di, nështë e kam gabim vish. Kume dit, Drejt nështë e kash, jas. kam ma ka hek. 7 fitore kena. 7 fitore kena njerëz. Hadi me para mendim. Kërejt bash, keq O, sulëm. e kjo është e shtovë. Kërejt bash njerëz. 7 fitore kena njerëz. Kërejt me para mendim për 2 kem. Për dy kena, kërejt sulëm. Adi kërejt bash njerës. Gashoni, falit, gashoni. Kërejt bash njerës. Erdha, falit, erdha. Kërejt bash, kejt sulëm. Kërejt me para mendim, njerës. Për dy kena. Hajde, hajde, Amir hajde komandova, njerë. falit, Hajde, amir komandova. Gashoni, respekt për ty. Erdha, falit, o njerë, respekt për ty. 30 pik. Kërejt bash njerës, 7 fiturë kena. Kej paska 6 fiturë. Ku të Kërejt më bash, kejt sulëm. rëfjesën, Kërejt bash njërë, për dy kena, kejt sulëm. Amer Komanova, respekt për ty, Amer Komanova. Kërejt bash njërë, kejt sulëm. Për dy kena, kërejt me para mendim, hajde mos të rullamni. Mos të rullamni aty, kërejt bash njërës. Për dy kena, kejt sulëm. 7 fiturë kena. Gashoni, falit gashoni. Respekt për ty, kërejt Dije, bash njërës. në se Hajde me kojë. para mendim, njërës, mos të rullamni aty, për dy kena, kërejt në sulëm. Erolim plona, Kina respekt për ty, bloku erolim duani, plona, nuk falem kina dhe. bloku Kërejt asnjë. bashkër për dy e kena, kejt sëllëm, 7 fitur e kena rollazi. Kërejt bashkërës, kërejt në sëllëm. Ajde mos fleni atë video gema. Dhe sorti, falem dhe sorti. Kërejt bashkër për dy e kena, kejt sëllëm. Për tre kim duket. Ja, për dy e kena, se kena për tre. Ajde kërejt bashkër për dy e kena, kejt sëllëm. Mos të rënë më na i kërët yushi, kërejt bashkës, kejt sëllëm, kërejt lojka. Kërejt bashkës, mos të rullam në atyre. 7 fiturë e kena njerë, zati kejt bashkës. Like, Erra, respekt për dy e falë dhe rëtë shumë biteje. Kërejt bashkës, kejt sëllëm. Kërejt me para mendim, hajde mos të rullam në atyre, vitë gema. Hesh, qështë si t'jo njëri. ata Të reja dinaj për mbrova. ata dinaj kush emrin kështu që sheki Po, mërem, po, së është diçka, a i se kështu, mentar e kam emnin, kështu është. mentor Mërem, po, mentar e kam emnin. Kërejt anemi bash, atë me para mendim. Falem dhejrit. Gashi, respekt për tjo, gashi. Kërejt bash, njërës, kejt sekundat e punit bash, kejt sëllëm. Hajde me para mendim, njërës, 7 fiturë i kena. O, gashi, respekt për tjo, falem dhejrit, Hajde, sorry. hajde njerëz, like. Kërejt bash, sekundat e fundit, 7 fiturë i kena, njërës, adi, kejt bash. Ako Kërejt dikush me para bërë? mendim. Kërejt me para mendim, njerëz, a keni nëjë kësh nëjë prakë të shpisë. Kërejt bashkë, gjune nëjë dritore. Bosh nëjë dritore. Gjune nëjë dritore, kërejt sëllëm. Hajde me para mendim, njerëz, fundin, kërejt bashkë në kanë qitë në dërezën. Erënim plona, respekt për të erënim plona. Kërejt bashkë sëllëm fundin. Kërejt bashkë njerëz, 7 fiturë i kena. Kërejt me para mendim, kërejt sëllëm. Kërejt bashkë njerëz. Rune fundin njerëz. Kërejt me para mendim, kejt sulëm. Kërejt fundin, kërejt bashkës. Kërejt bashkës e rune fundin. O, goshe, respekt për qa për dyjet. Falem drejnë nga zemra, shumë për dhe i derba. Respekt për dy. Falem drejnë nga zemra, shumë për dhe i qilbe. Kërejt bashkër, kejt sulëm fundin. Hajde me para mendim, njerës. Kërejt me para mendim, rune fundin. Kërejt sulëm. Sulëm, kërejt bashkër fundin. Kërejt me para mendim njërë se da i kam bashkë 2 sekunda. Kërejt bashkë njërës. 300 të reza i paskan. Kërejt me para mendim, vati kërejt bashkë njërës. Se 300 të reza i paskan. Kërejt bashkë atër. Ju falë të rejnë nga zemra të gjithve. E da respekt të qa për ty, të falë të rejnë nga zemra. Shumë falë të rina. Respekt për ty. Kërëzorë të një Faleminderit. familjen, falë të shumë biter. Erëllim Undercover, tona, falë të Mila, biter, shumë falë të gjithve. Për Mila. gjithë, falë të rejnë nga zemra. O goshi, falit e piti, o goshi, respekt Undercover, edhe për ty, Mila, krejt falit vetëm e piti. kërës. Shumë falit, o goshi, respekt për ty, falit e gjithë, piti, Rina, respekt edhe për ty, falit e piti. Kërejt bashkë njerës, hajde me para mendim njerës, Gjilani, respekt për ty, shumë falit Gjilani, respekt për gjithë Gjilanin. Kërejt bashkë njerës, hajde me para mendim, kërejt në lojka, këtë sëllëm.
Kërrejt pasjers, hajde mos e të rëthavne. Një me zërëjna, me loj. Tët fitur e kena rada zi, pa hum bjejna njerës. Kërrejt zëllëm, hajde me paramendim, shpërdone. Kërrejt bash. Hajde t'i bojna nëm fitur e t'i bojna. T'ja bojna 2-0, t'ja bojna malësurët. Kërrejt zëllëm. Kërrejt bash njerës. Hajde mas flani aty si lepra me suqil. Mas flani aty, kërrejt bash. Hajde, hajde, hajde. Kërrejt pasjën, kërrejt sërëm jasë. Apo, hajde për hajde. Hajde për hajde. I shola trashti buhen edhe ka një të lundur. Amen, buhen buhen. I shola ka një të lundur, s'pedi me kënë. Në pedi e me kënë. A ko e më një të përë. A da finë se qiri, a e konktora, konktorja? Jo. Në shumë, i rishodhe e ko që të të vërtetin, ta mënë. Kërrejt bashkë, hajde me paramendim. Kërrejt, në sëllëm njerës, hajde me paramendim, po s'ki. 800.000 mi posën e 200-300 mi posën e mujtë. Cilë e dushë e mujtë. Hajde me paramendim, atë këtë sëllëm. A një cilë e duhe mujtë, të një mëre. Po më dhe cilë e dushë e mujtë, që të me 300-400 veta pi mujtë i sësi. Që vetë me veti pishti me fujtë. Kërrejt me paramendim, hajde t'ja pojna 2-0. Hajde për 3. Hajde t'ja pojna dhe një shojna jetë. Kërrejt bashkë, kërrejt sëllum. Kërrejt me paramendim për 3 kina. Nesi, falmi nesi. Pep vinë sa i ka, për 3, për 3. Kërrejt bashkë, 8 fitur i kina. 8 fitur i kina rodhazi. Pa humbje jena njerës. A i këni morë parashutat me veti goblina. Kërrejt sëllum. Kërrejt me paramendim për 3 kina. Herë 3 kina, 3 fish pik në gjenë. Sarë për hypin balon për më kujtu esh. Se kje to... Po, të kujtu esh. O, tropo janë! Pa të kujtë bashën për tre kina njës me paramendim. Se do me najprish vinca. Tropo janë me nga tjeta. Do me najprish vinca të na full. Kejtë sëllëm, kejtë bashënës. Hajde me paramendim për tre kina. Kejtë sëllëm. Hajde, për tre, për tre. Kërrejt bashënë, mos të rëdhamë në aty. O goshi, respekt për tjo, o goshi. Kërrejt bashën, Falendejt Rina, respekt, veçan për të Rina, falendejt shumë. Hadit kejt bashkë njërë, kejt shullëm. Kërrejt lojka njërë, 8 fitur i kena. Shpërdole lojkin, kërrejt shullëm. 2 minuta i kena ku njërës. Kërrejt bashkë, kejt shullëm. Hajde mosë të rullam një aty. Mosë të rullam një aty, kërrejt lojka njërës. Kërrejt bashkë njërë, 8 fitur i kena njërës. Hadit kejt lojka. Se smaru vetem... Kërrejt lojka njerës, hajde me paramendim, njerës. Tëtë fitur e kjene rodha zi. Kërrejt në sëllëm, shpërdojnë lojkin mish, kejt betë bashkë. Kërrejt bashkë, tëtë fitur e kjene njerës, një me zërëjna me njoj. Shtë që kërrejt bashkë, mësë të rullamni. Mësë të rullamni atë tëtë fitur e kjena. Kërrejt bashkë njerës. Kërrejt lojka njerës, hajde mos fleni atë, vidë gema. Mos fleni atë, kërrejt bashkë. Ja, gjojtë në dhe. Kërrejt bashkë atë e rëllim dhona respekt veqa për ti për të rezën të falë të rënë nga zemra. Kejt bashkë do rezën. Hajde me paravendim njerës. Kërrejt sëllëm. Kejt do rezën. Kërrejt bashkë njerës. Hajde mos të rëllam në atë tëtë fitur e kina. Kërrejt bashkë. Kejt sëllëm. Kërrejt në sëllëm e paravendim atë. Hajde mos freni. Kërrejt sëllëm. Kejt bashkë. Kërrejt me paramendim ato, hajte mos fjalli. Kërrejt paramendiris. Se të mënaj mor vincat. Kërrejt sëllëm njerës, ati kejt dojka. Kërrejt paramendiris shumë. Amer Kumanova, respekt për tja Amer Kumanova. Ati tja moro fiturën. Ati kejt bashkër, kejt sëllëm. Kërrejt lojka njerës sekundat e fudit. Tëtë fiturën e kjena njerës. Kërrejt lojka, kërrejt bashkërës. Qëmë boni. Respekt veqa për tyje. Hajde me paramendim fundin, kejt sëllëm. Hajde, hajde njërë. Kërrejt sëllëm fundin, hajde me paramendim, kejt lojka. Kërrejt sëllëm, kejt bashk. Rrëm në fundin, kejt sëllëm. Hajde me paramendim, atë më të rullami, kejt dorezatë. Erda respekt, veqa për tyje. Kërrejt bashkë, kejt sëllëm. Shumë falderit, respekt, veqa për tyurina. Falem drejnë nga zemra. Kejt sëllëm, kejt bashkë fundin. Kërrejt me paramendim fundin, kërrejt bashkërës. Ju falë të drejnë nga zemra, shumë falë dhejnë për qëllë. Falë më ndërë. Në përgjësi, falë dhejnë për qëllë. Falë më ndërë. Shumë falë dhejnë për qëllë të juve.
Nuk Po, shumë gjithsesi, ju falenderoj faleminderit. nga zemra, posaçërisht Yurina. Respekt të veçantë për Yurina. Të falenderoj nga zemra, shumë falënderit për teje. Minda dë, Respekt të veçantë për faleminderit. ty. Po jo me. Shumë falënderit për Nixon. Mirë, shumë Respekt prejta. për gjithë, ju falenderoj nga zemra të gjithëve. Faleminderit për secili. 2-0 na më loj, nën fitore kena. E fundit është. Nëse e fitojmë edhe këto. Po nëse na e merr këtë loj, domethënë duhet më shku vazhdime. Cili ti bë 3 fitore? Se që ashtu e ka me krejt i luj, ka tri loj i luj. Cire ti po tri fitore dhe që të dërprej, krejt. Krejt që lëmë. E fundit është për neve, është e fundit për to është barazimi. Me shkumë barazim kja. Atë me paramendim na. Krejt me paramendim, krejt që lëmë. Krejt vartë jërës. Po të përshëndes Rina, punë palëllshme, respekt për të trujtë zotit, falem dhe në shumë pëjteje. Karejt partners, hajde me para vendeme, fundit është loja, fundit është karejt në sëllëm. Mos e hëmë një fokusin, nën fitore i kena. Nën fitore i kena njërët, karejt bashkë, kejt në sëllëm. Hajde me para vendeme. Hajde, Shëndrimi, like, respekt, veçam për të qëndrimi. E fundit është për nemë, është e fundit për këto është barazimi. Karejt bashkë, kejt në sëllëm. Kopili, respekt, veçam për të kopili. Karejt me para vendeme njërës, hajde mos o të rëllam njëtë. Qa më ka kishë me një skrinë në rekord? Kimi, respekt për ty. Po, apo me një që i shko një qik të ly. A po, e pe që e zonë ato, veç e pe që e zonë ato. Jam të po shtë ajo, veç e pe që e zonë ato. Se cilën e zonë ashtë, cilën të shë ashtë, unë e të gjeneraj, pa valoj e të gjeneraj, pashë e të gjeneraj atë, si të shë ashtë. Jam dik të kish, kejt sëllëm. Erolin Blona, respekt për ty, kopidit. Amir Komanova, respekt për ty, Gjeloni, falin Gjeloni. Karejt bashkë, kejt sullum. Hajde me para vendim njërës, karejt bashkë njërës. Amir Komanova, respekt, veqa për ty, Amir Komanova, farë dhe rëqëm. Karejt bashkë, kejt sullum. Karejt me para vendim, pa e menon që jëmë të të e të shohë komentin. A e ke po që shohë habitit, kërë shohë. A e menon që jëmë të e shohë, aty në komend jëmë të e shohë, a i ka në komend. A përde se të që jëmë të e shohë ato. Karejt bashkë, atë mësë të lamë një për të ekip. A jam dejk, Po, do, ne këqyri, shperë vloj për të zina të kjesh kërë shoj. Hajde me para me dhe mjërë për të ekina. Karejt sëllëm, kur s'kam qa bëj mejmet e mija e këqyri. Kur s'kam qa me bokshtu edhe në e këqyri mejmet e mija, që të këqyri. Kërë të dojë dhe unë e kërë njerë fundohë në një trupë. E këqyri vetën, e këqyri vetën, që e fundohë. Karejt bashkë, nëm fitur e kina, për të ekina, këtë sëllëm. Karejt sëllëm, hajde me para me dhe mosë të rëllani atë nëm fitur e kina. Karejt bashkës, për të ekina, këtë sëllëm. Karejt lojka njerës, hajde mos pleni atë këtë me para me dhe. Erolim plona, respekt për të erolim plona. Karejt me para me dhe, këtë sëllëm. O ti kopili, apo rënir kopili. A e të nëjtë mirë. Hajde me para me dhe, këtë bashkës, për të ekina. Këtë sëllëm. Gabrieli, respektet veçanta për ditë Gabrieli. Kërrejt bashkër për dy e kina. Kërrejt në sëllëm. Nën fitore e kina njerës. Kërrejt bashkë atë, edhe mos u tërlami. Kërrejt në sëllëm. Bëllë lojka atë. Niksori, respekt për ty, Niksori. Hadi kërrejt bashkër. Nën fitore e kina, kërrejt lojka. Kërrejt bashkër shpërdojnë lojfin, mish. Hadi mos fleri, e fundit, loja fundit të. Karejt bashkë nëm fitore i kena. Ne Pablo, bani like videot. Për to barazimi për neve fitoria, 2-0 jena me loj. Edhe që to nësë jabojmë 3-0. Erë jo në respekt veçam për tjerë joni. Karejt bashkë, kejt sëllëm. Hajde, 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 snipe. Erë jo në respekt veçam për tjerë joni. Karejt bashkë, hajde kejt me zola. A i këni morë zola dhe veti. Karejt sëllëm. Karejt me zola të. Hajde me para me ndema të, se kem pëllot me snojpa, na jena me zola, bashk me zola jena, kërrejt sëllëm, hajde me para me ndem, kejt sëllëm, pingi minga, kërrejt bashk atë, kërrejt me para me ndem, njërë nën fitur e kjena, nën fitur e kjena rola zi, pa humbje im, kërrejt bashk, 2-0 jena me malësurën, edhe që kja nëse fitujem, bomi 3-0, edhe e përfundujem. Por nëse në mund, do më thonë të shkujnë në barazime. Hajde! Karejt bashkë, këtë sëllëm, nën fitur e kemë. Nice! Karejt me para me ndemë atë. Hajde me para me ndemë njerës. Karejt bashkë njerës, hajde mos të trullam një atë. Që nga dhunga? Karejt në sëllëm. Karejt bashkë fundin. Hajde me para me ndemë rrune fundin, se mojnë me nashëllë mund fund.
Karet bashkjas. Në fituar e kena, ketë me paramendim. Rina në spekt dhe qabë të rima, të falë dhe nga zemra. Karet bashkën u në fundin. Gjokje me në spekt të gjokje. Për mund në më morë një lu. Ajde me paramendim, njerës. Karet në sëllëm, rru në fundin. Në fituar e kena, ketë bashkjas. Karet të loj ka njerës, ajde mos o të lamë, atër rru në fundin. Rina në spekt dhe qabë për tyje, të falë dhe nga zemra për të rezën. Shumë falënderit për te dhe për gjithëve, më përgjësi ju falënderit nga zamra të gjithëve, falënderit për si cilit, më përgjësi ju falënderit nga zamra të se cilit. Ej, urime. Shumë falënderit për gjithëve. Falënderit malësore, ishte knatësi, falënderit për latë, për më abet, për gjithë shka, për shëndes nga zamra në një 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 n Ja kështë morë vinë, sa të ja kështë morë. Pra me ne ku qëkën kësu, ta baje dhe njëherë lasërin. Ka, ka, që shkën mu më hekë vejtë la ta. Përshëndetje, hopa, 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 hopa. Ti, kupa. A moj ta finë që nga bënë të... Uri me si hupe më... Të... Uri me si hupe më... Falem dhe i rësëm për mirë kuptimin, bye! Falem dhe i rësëm për mirë kuptimin, bye! Osh Kosovarja jone dashur. He. He moj malësore, ku jeti? Je, te. Qa bone? Sen, ti qa bone? Sen, ti qa bone? A je mirë? Si drita, te? Si drita, unë si hana. Kuna ju? Qa thot Kosova? Në Gjermani jam. A, në Gjermani je? Kosova shumë bukur vatyrës. Kërën pa të rastu mua e ikë se shqyqërës që jam konë qutë, jam konë gjumë matë miren, se isha shku e kisha bëllë la. E isë ma kishë një edhe pse isha him burg. Pa e kryja të temen se kisha alonë. Se dy qysh që atëra të hupë të kontrola, të hupë kontrola. E për që ata, pa e bo ato temë në zbën heq. Po shë që zutit, s'kom që luqu. O, kështë më ka hu për të më lypë. Halo. Halo. I kështë që marzore. Good, ndije. O, shqipto. Po shqiptore, ti që i? Ish pinka Albana. Aaa. Pinka Albana. Mi, I'm from Kosova. Aaa, you from Kosova. Wisst du ein Match machen? Heide. Aber heide mit albanische Musik, mit Kosovo Musik, heide. Heide. Heide, play the song. Ba, you are umne du. E ti që i? Noin mat noch drin, Leute. Der Endokt des Lebens bitte grad. What you say? I say play the music. The music, albanisch song is very good. Play the song, please.